Por të zërëm i në dollë, mikrofona, nëse ki diçka punë dhe vetë. Për që apimi për zjedhja? Po, për fërshatë. Për fërshatë. Allo, i bëllë pak, kam vishë. Kam diçka, hadi më rrëna njërë. Gjim, pak e kam halakom që jem të punu që bërë. Dhe bërë s'fali, pak fali, mish pak. Po, djeli, kam një katër luaj së të mikrofona, që kjo, me që ta, që kjo është mikrofon për me rajt. Shumë i që në luaj. Për me rajt, të të parën. Që kjo është mikrofon, me rajt, e din që për rajnë elektoroti, a për të qesi votën. Po, këma shtrejt që kjo është. Këto, kjo është, po dojt, kjo këmë pas marru në Japonim shumë se marshin vesh një 6 ingjenjera dhe këtë qysh, mi rrejt edhe më të qitë votën apet, një 6 vetë, po dojnë këmë problem të e rrujsh si shytë, nëse do një me morë marruni. Që kjo është mikrofon rrenë double, dual, do më honë rrenë për havo edhe rrenë për tukë, që kërë ki, do me rrenë havo që shtu, këtë në rrët për duke, i thejmë poshtë. Po, s'ka të janë rrët? Po, po. Që kjo është mikrofon, të veç mi o prezentu se kjo sopër të na, kjo është për ata njerës që, për ato shusnija që kalzojnë drejtë, të unë realizojnë drejtë. Jo, jo, jo. Nuk o për të na, kjo është kjo në regullë shusni të politikë. Jo, jo, këto hinë që me njerë. Të veç e rruj për të hujtë shtë e tash ju vendos në cilim. Por veç një minutë si nduket i kam edhe dërqë atje, veç këllim i s'pak. Anë, anë. Qëllim e s'kja në rrëmë, se këtë pas ka zhjive, lëtë më? O, ka zhjive, po se di. Te tash ma si jenë si në fillim. Qito, orë bëllim? Jo, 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 ti anive. Se, o? Jo, jo, sa për tym se ma si në fillim, se di. Qatë zhjën, ma mi dhe kësha thonë në rajt, me qa thonë se ma si jenë. Qo që e për të rajt? A do s'ta, hajtë. E dhe, valdoj me këpas në me që i kanë morë. Ka shi dëshetë që të këmë pas, dhe të i këtë pas kanë morë zërë djallë, ja ka dhona aty me tjerëve që që ta i kanë për momentin, po jo, kalëzani është për e ajnit një parti. Jo, koalicion jo. A ja, parti tjetër është kjo, parti tjetër është po koalicion. Këto zhjë koalicion të rrë bashkë. Më që një koalicion, mërë në që ta që ju për rrëshi bashkë, Bon, doma që shkinë? Bon, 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 bashk, po... E vëlloj, s'pë di për këshurë. Po tash këma se është i rrisë, për di e cëllën ja këshë preferu, se unë e kam, jem konë, edhe tjera herë në zhjede, edhe adën, tash në ashtë ta... O shë zutin, këma se është ti politikan i ri? Po. Mere që to mo, mere që to rraj, ty tash a preferu një tjetër, mere me që to. Që to me ngu mu, mere, a ti Se ty po të më zërë, po që ta është me dijen? Kona në dhe njerëm, po kena morë këtë të temi grupë. Ti ke pas rrejt me qitatër. Po, i mandate i diska. Po, po, më do ke, po. A mere qita, nësi i politika në vjetër, me do me qita i rren, edhe apet, ta që i zi vodë. Që që të besojnë? Besojnë. Po, ja që do qita në... Ti e mërë që ta? Po, e kështë morë dhe këtë tjetërën, po e zdo rast më në qëllu edhe si tjetërën do mënë... Kjo është për havo, edhe për toke, po arë kjo është anit të dytë i kemi. Nëse po mënë si, a këto jo, këto jo, këto... Ja, kjo është për venën, më kështë për të nga, kjo është për të nga. A po në mi provu, mjështër, këto? Po mërë që shërë që... Test... Test një dy. Të dashur qytetarë, të të ketë rritje të penzione për 70-80%. Ni, të dashur qytetarë, me neve Kosova do tjetë vendi më i zhvilluar në Evropë. Hajtë shënë asto? Test një dy. Do të ketë rritje ekonomike në shpërë. E sësë që tu e të më qërësone shumë zonë, nësojë nëse kjo e me lëkë. Rritje ekonomike, so këni përcim bërë? 75. 75, atë të dhejtë, që shikini? Me, që vojtë që. Do t'i hopim
200.000 vende të punës në mandatit do të arshëm. Me mua, ministër sportit, në vitin arshëm do të afitoj ligën e kampionëve. Vazhdoni pagesa të bëni kur të kemi. Ani, kur të kemi. Por pora se kemi problem, që që të mesë. Ditën e mirë? Ditën e mirë. Ditën e mirë. Suksese e shkushin rrëna të mosë. Faleminderit.